Ti, sa jeni të brengosur kur dikush manipulon me kombin dhe simbolin kombëtar. Këto është fjala me siguri për kombin të arsi si njerëz, edhe është fjala për flamurin. Si cili komb, si cili njeri, i cili manipulon me kombin e vetë, veta u përdor fjala manipulim, shihet më njëherë se ati ka një negativ mrena. Kush është kundra vetë vetës? Ash kundra vllau, kush janë kundra vetvetes, ash kundra miqës, kush janë kundra vetvetes, ash kundra fëmijës, kush janë kundra vetvetes, kundra vetvetes, a ani njeriu ai kundra keve mosh. Pra kush punon kundër kombit vet, ash drejt për drejti kundra vetvetes. Kush janë kundra vetvetes, dihet për këtë njeri. Çka thot Islami? Për punën e flamurit. Neve na mbrengos kush lun me çeshën e flamurit një kombit. Çdo herë, jo vetëm një herë, çdo herë, vetëm se. Një gjë duhet ta sqaroj për të cilën një ditë thash me një fjali prej falive derseve të Tiçinis. Një gjatë duhet me ditë, kejt besimtarët e islamit i kemi për qëllim. Se ata njerëz të cilët e kanë mbjell ideën në popull se për flamur luftohet edhe vdiset, njëherë edhe për gjithmonë ta kenë me dije se këta e kanë gabim. Njëherë për gjithmonë, si vazhdon për ato njerëz shka kanë qef me ndëgju për gjigjën e Allahut, për gjigjën islame, për gjigjën fetare, njëherë për gjithmonë për e përsërisë. Ta kenë me dije gjithë njerëzit, shka thojnë se për flamur, luftohet edhe vdiset, ta kenë me dije se e kanë gabim. E mirë, kur thu pra e kanë gabim, me siguri se ti e thu këta me përgjësi, qisha është pra e vërteta? Gjëmatin ndëruar, besimtar, njëherë për gjithmonë duhet të mësojmë se nuk luftohet për flamur, po luftohet rreth flamurit. Inshallah keni regjistru, luftohet rreth flamurit, do të thotë, a ra flamurin luft ka ra i popull, simbola në shaj, s'ka i gara me ta. A ra flamurin ka ra i ajohon, qka ju ka ra flamurin tuk. Për atë shkak gjithmon luft, kur qkot, njoni duhet me majt bajrakin e ati populli për pet. Edhe kur të vrata i shke ka bajrakin, në të moment qetri duhet me ngrejt, më një herë tërma, për shkak se ato ushtri, si të mës ngrejt në të sekund qetri, e kuptojnë se na hupëm. A kuptuar çështën e barakit ajo? Ama jo më thonë luftoj për flamur edhe des për flamur. A dini pse kështu? Se nesër ka ditë gjikimi, kjo vazhdon për ato që s'kan me dek. Kjo është realitet për ato që s'kan ditë kiameti. Kto për ato që nuk besojnë se ngjallën njerëzit prej vorrit. A ato që besojnë se nesër ka hesap, ato duhet me ditë çka kanë dek për flamur, duhet me ditë se Allahu nesër ju thot xhenetin e juve si duni me hi, pi flamurit u duni me lip. Ditën e kiametit që shtujnë në raportet të vlak, jo afekt, tu hajgare s'ka, nuk manipulohet, nuk rejen njerëzit. Luftohet pra, edhe njëherë për e ceki, luftohet për Allah, rras flamurit. Ha? Për Allah, rras flamurit. Flamurit du të me konë dajma nalë. Shka flamur fjala? Fjala bajrak, fjala flamur, shka të me konë? Si cëllë njeri, i cili ashtë qeliz, e një kombit, ka këmishën e vetë, shka e vesh sa bale. Ka këmishën e vetë? Që e vesh sa bale. Mirë për në mëngjes, është një këmish, kejt populli duhet me e vesh, ajo këmish e a kajmë një flamur. Këmish është ka e vesh, kejt populli për një herë, e kajmë një flamur, ajo duhet me nejt nalt. Ta ato njerës, shka e din se sa nalt duhet me nejt.